Në prag të zgjidhjeve parlamentare, kandidati për deputeti Partisë Demokratike, Belind Këlliçi, akuzon qeverinë se familjeve me bindje të djathta, të dëmtuara nga tërmeti, po I hesh ndihmat ekonomike. Po shteti vetë nuk jep ndonjë gjë me ndihmë ekonomike. Jo, vallahi ma kanë hek, kanë hone. Po pse ta kanë hek ndihmën nga që ke shtëpinë e bukur të luksën? Ngjyrimi mu deputet, ngjyrimi. Nuk kam marrë as për kraj, as gjë. Ku ka ngjyrim të më këtu është mirë, më çfarë ngjyrim? Kjo nuk I bëhet hasnë, kjo më njerëzve këtu. Për të vërtetuar këtë, Këlliçi u ndal në një prej familjeve me 7 anëtar në Kashar, e cila sipas tij banon në një banesë gati të rënuar. Ku jeton ti? Këtë mu të rame me këto. Ose t'i bëjmë së dhe me të këtu? Pa, një në tjetër të rame dhe dikë një gjithë mu më që bëjtë. Pa, ka në arë sa me të vizitu me të pa? Pa, erë ku të herë kur atër me të pra, po s'të më bëha si gjota. U s'ka morë as I lekë, as I gjota. As I doj një ma, as I doj gjoje. Kandidati Demokrat për Tiranën, tha se Shqiptarët duhet të bëjnë durim, deri më 25 prill, kur edhe do zgjedhin një qeveri normale, shprehet Këlliçi. Tjetë për këta dhjetë se ku e qunë venën. Pra një rrëpë me zorë për presin me shkullë të kutia votimet me datë 25. Masë më zitë rënë kalamar? Më pak se dy javë janë. Më pak se dy javë. Ku ke dhullu? Sta, kjo nuk është qeveri. Tos janë njerëz. Asë më zinë për vesë? Jo, jo, tos janë njerëz. Nuk rrim të shku ma I 10 herë, 100 herë për... Unë të edhim e të Duro, ku thot deputeti, që kjo nuk vje që në pa asot e të harruj nesë. Më pak se dy javë janë, bom durim. Ne do vim prapë. Ardhë momenti me ardhë njerëz normal, me ardhë njerëz përgjishëm, me ardhë I kryeministër normal, që punon me njerëzit, me ardhë njerëz normal, me punon me njerëzit. Kjo është çmenduri.